Tashmasi që din të gjithë qytetarët e Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë, këtë protesta nuk ka gjasë që do t'i ndalë. Kjo shihet qartë që Edi Rama është në gramat e fundit, pasi ai ka filluar edhe arrestimet mas protestave të datës së pardjeshme të ditës së shtunë, ka filluar arrestime jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Ai edhe në këtë moment, si unë jam duke folur, ai ka filluar arrestimet në Shkodër, ku ka filluar me një invalid, me gjerë së qunin, me një invalid i cili del dhe proteston për të drejtën e ti, për pagën e ti si ja kanë hekur, për fëmijët e ti si i ka pa buk, pa shkoll, pa pun, pa asë një gjanë. Kështu që ai fillon arrestimet direkt me shtresën ma të vabek të ti qyteti. Kështu që edhe ditën e djeshme ai ka arrestuar, po ka ba arrestimin në këtë qytet, janë edhe 10 personat e tjerë që ai kërkon të i arrestojnë në këtë qytet. Por, unë i bëjë thirrje policisë së qytetit tonë që të mos të aplikohet dhe të mos të filloj edhe të arrestoj njerëz të qytetit të Shkodrës, pasi këta janë qytetarë të thjesht që kanë të drejtë të protestojnë, se po vazhduan me këtë mënyrë, do të kenë përplasje edhe në policinë e Shkodrës, në emën të Partisë Demokratike, i bëjë thirrje së të distancohen nga këto thirrje që i bën Edi Rama, nga këta mesazhe që ju përcjellët gjithë qytetarëve të Shqipërisë për arrestime të protestuesve. Kështu që ju bëjmë thirrje edhe një herë që të distancohen nga këto arrestime. Protestat dihet se ju e keni parë shumë mirë se çfarë ndodhi në protestën e Rrallës. I keni parë gjithë protestuesit nga gjithë Shqipëria, protestën e tyre madhështore që u realizuan në Tiranë. Por kjo tashmë nuk ka më kuptimin e këtyre protestave si këta mendojnë. Këta kanë filluar të bëjnë edhe arrestime politike, ku ai filloi me treshin në hierarkinë e Partisë Demokratike të Shqipërisë me zotin Said Dollapi, shefin organizativ të Partisë Demokratike. Kështu si kjo shihet qartë se ai është duke ndjellur dhe vazhdon të mendon se në mendësinë e tij do të instalojë edhe herë diktaturën komuniste. Por populli shqiptar nuk do ta lejojë në asnjë mënyrë që ai të vazhdoj me këta arrestime dhe të instaloj këtë diktaturë.